Më thanë tek pull, dola tek pull. I pash dhe me hanxhar dhe nuk hika, i prita, thash, më prenin hanxhari, thash unë. Unë hika. Gjë nuk po marr vesh me këta, se unë kur u dogja kur isha fëmijë, vetëm se më kapën një mesazh, hangra 8 vjet burg, se e dija do ndodhte një krim e hangra 8 vjet burg se nuk bëra asgjë ta ndaloja krimin. Kurse këta ças po bëjnë live, o vlla, vetëm po vazhdojnë. What's going on here? U janë kap kot ato djemt me mu, pasha zotin, ore doli dhe ai pasha të Milin, a kupton, pash Milin sot që thoshte e shamja ka pasoja, a kupton, Mili doli u shajti gjithë këtë Dibrën, a kupton, dhe doli kërkoi falje dhe dhe çohet sot po fliste për mu ke live banditi që thoshte. Aty për atë e nxora dhe unë atë postim, se unë e kam respektuar nga ana e vllait tij, po me mua nuk ja fal kurrë çka ka bërë te. Po po s'i kam bërë asnjë gjë atij, jo shok, nuk ka probleme se çka ka shajtë, se puna e atij se çka shan, se ma vetë do të përgjigjem për çka. Ka tër Dibrën ashtu jo, edhe vetë e mbrojta të them vërtetën. U thash njerëzve që është i mërzitur nga çka ndodhi. U thash njerëzve, e nxora vetë për postim, provova ta qetësoja gjendjen, po. Me çka po shikojmë këta pas kanë qenë hiena mbi hiena. Tre vetë me hanxhar. Çfarë di bëj tani? Tani unë s'mund të kisha mundësi me ik o Gush, nuk më kapshi dot me vrap më këtë, se unë bëj stërvitje çdo ditë. Bëj atlet, jam atletik, heci vrap, kaloj gardhet e muret. Por nuk ika, thash ku jam gjuni, thash unë se më vite turp me ik. A kupton? Nëse, çfarë di bëj? Kur dolën para Klajdi? Ha? Ça të bën kur të dolën para? Po i pash që po vinë me hanxhar në dorë, edhe i thash, e ktheva, e ktheva live-in, i thash, thash që ku i ke, tregova këti në live-it, i thash që ku i keni, thash tre veta me hanxhar në dorë, i thash unë. Edhe thash unë s'po iki, nuk hika, unë, a kupton, erdhi ki direkt me hanxhar në kokë, vuna dorën kështu, unë më preu këtu në krah. Tre herë më ka gjujt në hanxhar, tre herë më ka pre në krah. Domethënë, jam ka pre këtu në përpara në dorë, e dy herë në krah më ka pre. Edhe pastaj ki tjetri mbajti nga mrapa, ki tjetri më hodhi acitin krah të surratit, më rrethun tre veta më shoku nuk hika, nejt e thashë që ku janë. Se tani se s'ma mori dhe menja që të bëjnë atë veprim tre veta, a kupton. Thash tani e pas unë si hika, thash do thojnë ashtu sa jena ne po tre, s'po të presim, s'po të bim se jena tre veta, s'do të presim besë, a kupton. Thjesht më them mos u sha me marrë nëpër TikTok, kështu e menova pasha Allahun për momentin. Të thash janë tre, a kupton. Se kena bo dhe ne sherre, kena shku tre vetë, a kupton, po kena pa një I, you lot that are watching, man, they snaked him, they run up on him, dashed acid in his face, and they used a machete on his hand, man. But he run off from the hospital, cause he's a bit tapped. Me vraf zotin nëse unë rrej një fjalë, pasha Allahun se këto më frynë, rrej, rrej në Allahun vraf nëse unë rrej, për atë zotë. They went and pulled up on him last night, they dashed acid on him, and they macheted his arm off, his tendons are gone, but he run off from the hospital. Look at his, a mund ta shikojmë pak krahun, ta shikojnë njerëzit? Më ka pre një këtu, një këtu dhe këtu komplet. Po ka më fytyra, bën të shikojmë pak, je djegur keq nga acidi? Jo, po se në qes fytyrën, se më bëjnë meme këto, po më kanë djeg gjysmën e fytyrës. E tregon dot vetëm pjesën e djegur? Po jo se më bëjnë meme, Gush, për zotin. E, no problem. Më bëjnë meme. Po nëse mos s'ka gjë ma bëj që Po nga kush ndodhi kjo, Klajdi? Ha? Nga kush të ndodhi kjo? Who did this happen from? Po banditi e futi live tonë edhe ai hyri, foli tamam fillim, banditi po jemi me ngranote pak gjëra, ai mori pak zemër, sa jam të arë tek pull. A, jam mashtrus, se ti po mirë, ti që më thënë tani. Po dola dhe unë mashtrus. Po ata që të erdhën, you know them lot, the ones that came? Ha? Ata që të erdhën, i njeh? Ja, që po s'kum pas më ndonjë problem me ato, shok, që janë këto në GPI-a, që janë GHB-a, që janë këto, s'kam pas probleme mas njëherë më shok, a kupton. Edhe ato më kanë njoft, mu më kanë parë rrugëve dhe s'më kanë lujt asnjëherë mu ato shok. Po ç'a më bë tani? Me pak fjalë o bish, me thanë do vinë tek pull, bon be familje, si banditi, si atone, më erdhën tre veta me hanxhar. Unë pash hanxharët edhe nuk hika. Unë kisha mundësi me hik prej hanxharëve dhe prej atine, unë nuk hika. Na kupton. Unë s'hik prej hanxharëve prej askuj, se kush ma din emrin Klajdi Kurti e din që unë s'kam hik as prej hanxharëve, as prej askujt. E di dhe Aroni, kemi dhe Aronin këtu ne, po dush pyet Aronin, ti se a hiki prej hanxharëve. I'm good, man. I'm not trying to give them no relevance, bro. Nuk duhet Jo po e kena ka këtu Aronin na ndjek, se një na ndjek e një na hek bllokun. Nuk dua me u marr fare me sa njerëz, vëlla. Unë vetëm merr gjynah nga historia se s'më pëlqen fare qysh kanë ardhur si hiena. Shani gangster, unë të them dhe një herë, ju shplaj deri në shtëpi kush më vjen qaf. Unë njëri i parë s'kam shajt, mos kujtoni se më keni trembur, prit mor veten në dhe. A kupton? Dy musi kam unë mi kry që sonde di gjana unë mi, a kupton, thjesht janë tu, tu qetësu i herë. Do me marrë letrat të. Po hajde me letrat ti o bish me dorë me dorë të pre me tre, hajde me ti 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 Hajde me ti letrat me dorë të preme, inshallah i merr ti se unë s'du letra. Me dorë të preme, më ngel dora sakat mu. Inshallah të shkuar, bro, vetëm një gjë, vetëm skillën mos ma sha, vëlla. Vetëm skillën mos ma sha se Po s'u kum sha më as skelën as asnjë o bish ç'pun kam pas unë me skelën e me atë unë po them mirë o fqir nga burgu a kupton ku di gjan se ajo ka prallis unë ja si kam lyt një asnjë atë çuna se s'kam pas kontakt asnjëherë me tore a kupton me këta me këta tjerë qysh e kanë bërë, janë bërë si hiena, vëlla. Janë Unë bërë si kam unë hiena, ku di unë kush jam është skela kush është unë s'kam njofta skelën as asnjë unë këtë që ka kjo mili ku shajti këto në Kur shajti këto në që shajti këtë Dibrën, e kam njoft, tha s'më ka hin puna askush më shok, se unë kam pas hallet e mia, e nuk kam pas nerva më mor se kush shan e kush është i fort TikTok. Po me në 17-ën, qa ke pat me çunat e në 17-ës? Ku ti qanë se kush janë, o se kam hi me banditin, kam dalë në 17, në 27, në 19, ku ti qanë ma unë, unë si di, si njoh o bir, këto I fut banditi, i vem loj banditi, pa përplasen me mu, banditi tall bidonat me ta, këto përplasen me mu, që me badeni? Unë s'kam pas problem as me 17-ën, as me 27-ën. Jere, nuk e kam bërë mirë, vëlla. Nuk e kam bërë mirë mënyra që të kanë ardhur. Të fan do vini një njeri e të erdhën tre veta. Po, mu me be më shok, ishin 500 veta live më shok. Nxjerri çik fytyrën, po pse qeshni më ti, pse qeshni? Mos e vri mendin për audiencën. Po ty ça duhet në një gjë, vëlla? Pse s'ne në spital paktën të mjekohesh? Po s'najtë më shok se tre herë tha do të bëjmë operacion, ço këtu tre spitale kom shku, që shife, kom nesër për të bërë operacion, o bir. Sholla firmën ju hika. Po me ça mund ndihmoj me ndonjë gjë, njerëzit që po ndjekin, ça duhet në një gjë? Një dhe letër që pas kum lënë atje në. Në që pas të mori ilaçet e këto budalliqet. Nëse se më kanë pretë, më kanë kap tendinat këtu në, më janë pretë tendinat. Po ça duhet, a ke a do të ke mjek, ke njerëz, ça ç'ne ike nga spitali vëlla, nuk ndihesh e sigurt. Po qa spitali më shok se ku ndihesh sigurt me ato më shok tre spitale se të birë. Tre spitale për zotin shmene se ato të më qenë bërë operacion që, që mram. Tani më lidhet dora, a e kupton të të bëjnë operacion se nesër dhe njëherë nga fillimi. Po ç ça do me bë ndonjë gjë? Ça duhet? A duhet ndonjë gjë? Ça Po që më duhet ma si gjë, vetëm duhet shërot dora, inshallah vjet dora në vetëm mirë, po s'e dora në pjesë same, që do të. Leke. Kaloj më vysh. Unë na, Ka marrë polici, po, ka të ikë qa nga do, policia, di o blajt me fytyrë, thot, po s'kam në dalë me fytyrë më bërë, se s'du me ja plotësu dëshirë ma shumë tina më shok. Ka ike nga spitali man, is gone, iku nga spitali, nuk ndenti as spital, iku. Po më qunë sot në Westminster, nga Westminster me një vend tjetër, nga me një vend tjetër më qunë shte poshtë poshtë hotelit dhe një hika më, u mërzita. Ke këshu llogari, gjëra ça mund ndihmojmë në një gjë njerëzit, ça mund Ja, më jo, Pa duhet. Asi jam, asi jam më dush, du të dim vetëm. Unë di me thanë se më kanë ramë qafë për zotin, a kupton, më ishim ramë qafë, po më prenë në mbes. A ke Ja. familje këtu në Anglia, po je vetëm? S'kam asnjë, unë kam dy vjet që s'kam kontakt me asnjë njeri unë. vërë. Je tek pu vetëm, a? Që kam dy vjet që kam hup kontakt me çdo njeri. Dhe në coj. Po më shkruajnë shifja gishtin, të kanë heqje gishtin nga hanxhari? Më mpre pra tre gishta më mpre është, janë, do me thënë nuk punojnë gishtet më është. Bro, di... Gjithë ma dorës nuk punon, do me thënë nga këtu, këtu nuk e ndjej dorën fare, se më kanë prerë nervin këtune, edhe tre gishta kështu. Se kam vu dorën në kokë, Gëzofin. kam vu dorën në kokë unë kështu më burri dhe ata kuptonin më ka ra hanxhari. He tried to protect his face and they cut three fingers of his hand. O thuj pak të cili telefoni se kam krejt gjërat e mia personale, më kanë marrë dhe telefonin. And he's not even staying in hospital. He's run off from the hospital. E o Guq, nuk e kam për herë të parë, bëj shumë kam një jetë që mund që sulmohem, jam prem, gjithmonë që jam sulmuar, jam prem besë, unë kam shumë djem që më njohin dhe e din. Po acitin për çfarë ma hedhën, mi që më prerën hanxhar, unë se kuptoj për çfarë ma hodhën acitin në surrat. A nuk mund t'i tregoj ç'a të bëj për denoncim për gjëra, nuk jam dikush që mund ndërhyj, atë gjë e di Klajdi më mirë. Po Jo më për denoncoj, denoncoj veç banditin, denoncoj fare asnjë unë shok. Unë që sa për denoncoj, denoncoj veç banditin. Asnjë njeri. Po unë me ç'a Po di. kanë ato, unë i ato dha po i rëndësi punit, këtyre ta thënë njerëzve. jemi shat, presim besë. Mu banditin dha garanci që ai person vjet tek pull. A kupton? It looks like Unë qëndrova, unë thash, kisha mundësi me hik, o shok, unë i pash. It looks like Bandit done all of this, man. Bandit said he wanted to pull up one up, and he snaked him. Made three man run up on him and just machete his hand off. Po s'ka më një gjë ma bet, hanxhar është ti kish më për kasap hanë, është qitja ka më se Even dashed acid on his face, man. And he's not even staying in hospital. He's run away from the hospital. You lot gotta stop. Duhet me bo me i vënë rëndësi këtyre njerëzve, man. Nuk duhet me i ndjek fare me këta njerëz. Shumë shpejt, faleminderit. Po ju mos e përzoj vetëm se më kam se ngel dora sa ka se kam problem ose për të rraftë për të Po prerë pse hanxhar, s'ndajnë nuk në ka ndonjë gjë. spital, vlla? Pse s'ndajnë në spital ta kuroje pak ti ti qepnin gishtat Po pra. tre herë më pasha Allah mi kanë hek këto tre spitale më shok, më të ma shumë vranë të mi hek tone, se sa më shok, se ka dalë komplet copa mishi më shok, ka dalë komplet, është shtërmu krejt dorë më shok. We gotta help him somehow, man. Qa mendimi keni njerëz, man? Si ta ndihmojmë pak Klajdin? Qa mund të bëjmë? Në Shqipëri le, jo është i kështu ftosh, apo je pa letra? Jo, është e Shqipëri. Po doktor privat, unë nuk njoh. S'njoh asnjë, ato do e më bëun, më shku. Mora dhe të shok telefon, tha ik privat, se do të lajnë dorën sa kat, tha, e kupton, se ai tha zgjat deri në 6 muaj me fizioterapi, tha, për të ardhur nervat në vend, tha. Mas operacionit do bësh, bësh fizioterapi 6 muaj, tha. Unë s'jam shumë i ditur on these things, man. I don't know where to direct him, but all I know is I'm the only one he's willing to talk to. Someone last night tried snake him. Well, they did snake him. They tried machete him and cut his fingers off and they dashed acid on him. He went to hospital. After hospital, he ran off. He didn't want to stay in hospital. And I don't know how to help him. Nuk di qysh ta ndihmoj njerëz, man. Nuk jam i ditur në këto tema. Ka ndonjë njeri që pak të ndi ndonjë gjë që qysh how we can help him. Does anyone know what we can do or something? He don't want to chat to the authorities. He don't want to deal with the hospitals, bro. He's got three missing fingers. A ka ndonjë njeri që është i ditur këtu që mund ta ndihmojmë? Duhet të bësh operimin sa më shpejt. Po e di pra kam nesër në 7 mëngjes do bishë se s'është s'ka kështu në bir. Po do ikësh te operimi e Klajdi? Po s'kam besim me shku s'di gjë më bishë, që kanë tre, që janë letër tre gishtë shumë, shive. Kanë vu far shumë se mos ta luj as ti as e ne. He's got an operation at 7 o'clock in the morning, but he doesn't trust going to. Po kart banke, ke e vlla të nisim në një lek në kart banke që paktën ta përdorësh për veten. Po jo më që që du lekët e se që më bëjnë as lekët as i gjë. S'kam as kartë as i gjë. Nisim paktën në një 1000 pound që të kesh paktën për hotele, për taksia. Marrësh ushqime, të bien njerëzit ushqim se unë nuk mund të them vlla nam ku të takoj se unë e di shumë mirë këtë gjendje, ti s'ke besim te asnjëri. Kush, për taku? U, merr 14 veta, hajde urë ti mësu sa, për taku. Po e di qa gjendje je vlla, mbase U, ke mos rahat. e vrit menën, jo, ore, vetë merr, vetëm unë si them ku i o bish, për Po a ke zotin. në një kartë banke në një gjë qysh mund ndihmojmë, të hedhim në një lek, paktën. Qa mund të bëjmë, vëlla? Që paktën të kesh për ushqime, për hotel, Po jo më se kam lë për ushqime, bish. për hotel, maybe you want some money, give me an, a, a sort code account. Kam të S'jam aq ashtu më bish. Po si është jam mërzit se se prisja ma hanxhar më bëri dhe atë shok. Po djenë Se sa, ma më thoni se hanxhar, më nuk është, është, është vështirë me i bë këto gjëra, nuk është vështirë me i bë këto gjëra, o djenë sa. Dis. Juve që mendoni se jeni të paprekshëm, ulni kokën se s'keni kaluar hall akoma. Ulni kokën po i them, mos mendoni se jeni të paprekshëm. Si keni kaluar këto halle akoma, ble. Po ma ka dhe, futin në burg, thot. Unë nuk kam punë me atë djemë fare, është kam punë veç me banditin, është unë do merrem veç me banditin, o me asnjë njeri tjetër, që punë kam me tjerë të në Po, po.